Mirë, diçka tjetër që është veçu tek lumi që smoj e dhonë pa e thonë është stilje, veç dorë shumë bukur. Edhe ka pas raste kur shpesh i kemi pa gjysmën e banorëve me rrobat e lumit. Stilin kush përkujdeset, përkujdesesh vetë, i ke edhe vllazët, më duken që sarin para që dhe ata janë dogë, çdo mirë, nikosisht edhe motra mos harrojmë. Zakonisht dy vllazët e mi dhe motra të përkujdesin shumë për mua, si unë jam përkujdes në kohën e mëhershme, domethënë si vllavi i madh për ta, dhe kështu që më kanë kthy pak a shumë. Stilin e kam si pasion, kuptohet, jashtë a futbolit, kam qef mu vish mirë, unë e mirë në dhe pak a shumë me mod, se i reprezentoj do firma në për rjetët sociale, kështu që jam bashkë në terinin tem. Edhe u markë edhe mirë me thëmë drejtën që banorët kishin qef mi vesh të ishet e mija, edhe unë jam gjithë më jam koni shlirë me këtu sene, du më thonë, gjithë më jakum edhe atyme mundësien.